breath away. Të ditë në bajramit, Allah falë edhe më shiron shumë. Ne këtë shesë do të mbushim plot për të lutur Zotit. Të falenderojmë Zot për prindërit tanë që na dhurojnë dashuri pa fond. Dita bajramit bëhet e bukur kur njerëzit të falin njëri tjetrin. Me lule në dorë, me respekt shpirtëror, me dashuri të vërtet, me fat kur bën bajramin dhe gjithë të mirat në jetë. Të përgjigjem Zotin, të përgjigjem. Jehova e shpirtit të çdo besimtari dhe motivi me të cilin drejtojmë shpirtrat, mendjen dhe rrugëtimin tonë deri në xhenetet më të larta. O Zoti mëshirshëm, të sëmurëve jepi shëndet, të varfërve furnizim, jetimeve ngrohtësi, atë u ton paqe e liri. Gëzuar festën e Kurban Bajramit.